Deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku kërkoi që të ndërpriten pagesat për aferën e incineratorëve. Në një intervistë për Panorama Televizion, ish-kryetarja e Komisionit Hetimor për Incineratorët u shpreh se ato që janë ndërtuar duhen të merren në dorëzim nga bashkitë. Incineratori Elbasanit është përfunduar, duhet marrë në dorëzim nga bashkia, ka mbi 3 vite që ka përfunduar dhe unë të siguroj në mënyrë absolute që të paktën ka punuar vetëm 20% kohës. Incineratori Fierit nuk ka punuar kurrë asnjë ditë, po vazhdon dhe kërkon fonde. Në Tiranë nuk ka një incinerator, ka një landfill. Unë kam treguar atje, kam çuar mediat ku kam treguar që nuk ka incinerim dhe nuk ekziston procesi incinerimit, po është një landfill për depozitimin. Kështu që praktikisht kemi 430 milion euro të harxhuara dhe kemi 3 instalacione korrupsioni, sepse nuk mund t'i quash incinerator. Unë mendoj që masat urgjente duhet të jenë që këto të merren në dorëzim nga bashkitë, të ndalojnë pagesat me njëherë për bashkinë e Tiranës dhe të ngrihet një grup pune i cili duhet të identifikojë të gjitha rrugët, mënyrat dhe mjetet se si mundet me njëherë të ndalojnë këto pagesa që sot po bëhen aktualisht për 3 persona që janë kërkim. Në lidhje me çështjen e kërkesës për arrestimin e ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, Tabaku u shpreh se ata që e kanë mbrojtur këtë aferë korruptive, sot duhet të mbajnë gojën të mbyllur. Mëtej, ajo theksoi se ato që SPAK po bën publike sot, ajo dhe kolegët e tjerë brenda opozitës kanë 6 vite që i thonë. Kushdo që e ka mbrojtur këtë aferë, kushdo që i ka dalë për Zot, kushdo që i ka ideuar, kushdo që ka sulmuar mua së pari që drejtova Komisionin Hetimor, po edhe të tjerët që kanë folur për këtë çështje, besoj që sot duhet ta ketë gojën e mbyllur. Duhet ta ketë gojën e mbyllur për faktin se i kanë dalë për Zot një aferë korruptive. Dhe në këtë moment unë besoj që fjalët janë të tepërta. Unë kam bërë një transparencë për këtë çështje për 6 vite me radhë, kam pas drejtuar dhe një komision hetimor dhe sot duhet flas drejtësia. Të gjitha ato që thot SPAK-u unë kam 6 vite që i them. Të gjitha ato që SPAK-u ka shkruar në dosjen hetimore, unë i kam dërguar si prova mbas punës së komisionit hetimor.